Partia Demokratike ka depozituar në SPAK një kallëzim penal për inceneratorin e Tiranës, të cilin e konsideron afer korruptive dhe me anë të secilës, sipas kallëzimit të PD-s, shqiptarëve do të merren 430 milionë euro. Kallëzimi i PD-s i depozituar nga Jurida Tabaku dhe Çlirim Gjata është bërë për tre vepra penale: shpërdorim detyre, shkelje barazisë në tendera, krijimi grupi të strukturuar kriminal. Në kallëzimin e saj PD kërkon dhe pezullimin nga detyra për të paditurit Edi Ramon, Erjon Veliajn dhe Arben Ametaj, ndërsa të kallëzuar në prokurori janë dhe ish-ministri Lefter Koka dhe pronarët e kompanisë menaxhuese të inceneratorëve. Përveç kallëzimit penal, në një konferencë për mediat, kryetari i PD-s Ligj Basha ka prezantuar edhe mekanizmin me të cilin do të rikthehen qytetarëve paratë e marra në mënyrë korruptive. Projekt ligji i PD-s do të ketë fuqi prapavepruese, pra objekti i këtij ligji do të jetë çdo kontratë e lidhur edhe në të shkuarën. Këto masa të parashikuara me ligjin ton antimafia të përditësuar do të veprojnë ndaj pasurive të kompanive private përfituese dhe pronarëve të tyre kompanive, pasurive të zyrtarëve publik që kanë abuzuar me pushtetin, pasurive të personave të afërt apo të lidhur me pronarët e kompanive private apo zyrtarët publik që kanë abuzuar me pushtetin me detyrën. Dhe parimi i antimafias është: dënohen apo nuk dënohen penalisht pasuritë e këtyre personave, verifikohen, sekuestrohen dhe konfiskohen. Verifikim, hetim, vendimarrje janë tre hallkat ku do të kalojë procesi. Kryetari i PD-s Ligj Basha paralajmëroi institucionin e antikorrupsionit se do të ketë në dispozicion të gjitha burimet financiare dhe njerëzore. Ka parë i takon qeverisë. Qeveria e para, e cila me një strukturë të veçantë, do të ketë detyrën e verifikimit. Një detyrë e cila normalisht do t'i takonte një strukturë si Drejtoria Antikorrupsion, por që nesër ju siguroj do të jetë një nga dikasterët më të fuqishme të qeverisë së re, që ky institucion të bëj verifikimin e të gjitha këtyre rasteve ku qindra miliona, miliarda euro të shqiptarëve janë vjedhur dhe shpërdoruar në këtë mënyrë. Kjo do t'i kaloj pastaj për hetim prokurorisë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK-ut, dhe natyrisht vendimarrja do të jetë gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Barra e provës me mekanizmin antimafia nuk është tek prokurori, por është tek kompania private dhe tek zyrtari që ka miratuar kontratën apo aktin publik. Basha tha se çdo kompani që është kapur në shkelje do të pezullohet për një periudhë 20 vjeçare nga përfitimi i kontratave publike.